do ju lutesha kolegëve të cilët nuk kanë plotësuar formularët për të pajisur me certifikata sigurie që të mos kemi asnjë sebeb apo asnjë arsye më pas për të bllokuar punën e komisionit, duhet plotësoni formularët të deklaruar për certifikatën e sigurisë dhe më pas në emër të komisionit bashkë me sekretarin e komisionit do të dërgojmë një shkresë për të përshpejtuar nxjerrjen e certifikatave të sigurisë. Kemi gjë tjetër? Po, zoti Gogo. Faleminderit zoti kryetar. Të nderuar koleg, ju e vutre me të drejtë që ne sot vendosëm të qëndrojmë strikt vendimit që morëm si kryesi dhe patë që shumica në këtë komision u vetë frenua nga retorika politike. Pra në një orshin që ne kemi shpenzuar, ne donim që t'ia vinim të gjithim në dispozicion shqyrtimit të kërkesave procedurale, si që kishim kërkuar që në mbledhjen e fundit dhe për këtë arsye bëm edhe atë të rreqje. Dhe si që vutre, ka që ishte e gjitha kryetar, nuk merë shumë kohë të zbatosh ligjin dhe gjithë koha vjet në dispozicion të hetimit dhe të gjithë punës që duhet bëjnë ekspertët për të përgatitur planin hetimor. Faleminderit. Po, edhe diçka tjetër, duke qenë se patëm këto ndryshime nga propozimet e reja, duhet edhim edhe në votim vendimin e ndërmjetëm në tërsi, që të jemi dakord për të dalë me vendim të ri, pro, kundër, abstenim, miratohet. Po, pa diskutim që nëse ka vullnet politik, siç edhe zoti Gogu e tha, puna e këtij komisioni, si dhe çdo komisioni, ecën në shinat e kushtetueshmërisë dhe të ligjit, e thash në mbledhjen e kaluar, dhe ja ku jemi, ja u thash që do të jemi prapë këtu, dhe ky komision është e vështirë të bllokohet. Ja ku jemi, ja ku kaluan kërkesat për informacion, të shpresojmë tani më që të mos keni dhe të mos kemi të njëjtat sherrë në lidhje me planin e hetimit dhe me dëshmitarët, po ja u them prapë që duhet mendojeni se çdo kërkesë që ju keni nga ana jon do të pranohet dhe pastaj do t'i bie të ndryshoni mendimet. Po, zonja Gjulemedi. Unë propozoj që mbledhjen e ardhshme të komisionit ta lëmë në ditën që do vendosni për protestën e ardhshme, se do jemi shumë më tepër eficient në kohën tonë. Faleminderit. Po, e kuptoj që ka një edhe në këtë rast unë pranoj kërkesën e zonjës Gjulemeti që kur të kemi protest do lëmë dhe mbledhje komisioni, po duke qenë se e ka shqetësim, pa diskutim që kush duke shfrytzuar edhe propozimin e zonjës Gjulemeti, kush do që ka mundësi të bashkohet protest në orën 11 para bashkisë dhe vazhdojmë prapë. Do vini në mbledhjen tjetër dhe do thoni që e kisha me shaka, po unë e thash. Kështu që ju faleminderit dhe vazhdojmë. Njoftimi për mbledhjen e ardhshme do të bëhet pasi të diskutojmë me kryesinë e komisionit. Jo, nuk e kam mbyllë, shikoj ikët prapë. E keni vesë. Pse keni këtë çikni më prapë? Protestën e kemi ne, më të gëzuar janë këta të Partisë Socialiste, ikën. Çka keni ju çikni? Pse ikni? Jo, mos pse ta mbyllni? E ka ja ikën prapë. Ora, unë këta dua që t'ju përzej ju të Partisë Socialiste. Protesta bëhet nga opozita, këta janë më të gëzuar që tikit. Shqyqyr që arritëm të akordësi dhe në këtë ditë, faleminderit dhe mbyllim mbledhjen.